Një gjykatë ruse ka konfiskuar asetën në vlerë prej 463 milion euro që i përkasin bankës italiane Unicredit. Asetat sipas vendimit të bankës ruse përfshin letra me vlerë, pasuri të paluajtshme dhe mjete në llogarinë e bankës. Unicredit ishte ndër garantuesit e kontratës me kompaninë gjermane Lind për ndërtimin e një fabrike të përpunimit të gazit natyror në Rusi, e cila u ndërpre për shkak të sanksioneve të vendosura nga Perëndimi. Pas Raiffeisen Bank International të Austrisë, Unicredit është huadhënësi më i madh i Evropës në Rusi dhe përballet me presionin në rritje nga mbikëqyrësit bankarë të Eurozonës për të reduktuar biznesin e saj atje, duke nënvizuar rreziqet e të bërit biznes në Rusi pas vendosjes së sanksioneve perëndimore për luftën në Ukrainë. Unicredit tha në raportin e saj të vitit 2023 se ishte paditur nga një gjykatë në Shën Petersburg për një firmë ruse energjetike mbi pretendimet e garancisë që arrinin vlerën e 444 milion eurove. Konfiskimi vjen ndërsa gjykata e arbitrazhit në Shën Petersburg po zhvillon procedurat e kompanisë Rus-Him Alliance në pronësi të Gazprom ndaj aksioneve të Unicredit Leasing dhe Unicredit Garant.